Ishte kjo biseda në studio, tani po vazhdojmë flan me diçka tjetër, kena munduar tek një material, i cili flet për mënyrën se si duhet ta shkruajmë një CV në formën më të mirë të mundshme. Ne kur aplikojmë për punë, rallë herë i kushtojmë rëndësi të gjitha detajeve, cilat më pas bëjnë që neve të naftojnë në intervistë, e që është një rëndësi të veçantë për krejt neve që kërkojmë punë. Kështu që ne përmes materialit në vazhdim ju sjellim disa prej këshillave se si duhet të veproni deri para se të shkojnë dhe të aplikojnë në një vend të caktuar, e cila mundet me qenë edhe puna ëndrave tuaja. Kështu që ndjeki materialin për krejt detajet e tjera. Të gjesh një punë është sfidë në vete, e sidomos në vendin tonë për shkak të rrethanave të krijuara. Përkundër që Kosova ka një numër të madh të rinjeve, ajo që farshojmë është se nuk është duke u bërë mjaftueshëm për punësimin e të rinjeve. Prandaj, edhe ikja e tyre ka qenë në numër të madh, dhe kjo vetëm në kërkim të një jete më të mirë. Mirë po, të gjesh një vend pune në Kosovë nuk është krejt e pamundur. Mund të hasësh në konkurse të ndryshme, në të cilat natyrisht se fillimisht kërkohet një CV nga kandidati. Madje, mënyra më e mirë e prezantimit të vetes është pikrisht përgatitja e CV-s, andaj rëndësia e saj është e madhe. Profesoresha e departamentit të gazetarisë, Remzie Shahini Hoxhaj, tregon se çka është një CV dhe rregullat bazë të saj. CV-ja rrjedh prej fjalës, është shkurtesë prej fjalës latine, që do të thotë curriculum vitae, ose përndryshe rrjedha jetës. Nën kupton aspektin e të prezantuarit të rrjedhës së jetës së një njeriu. Është elementi kryesor në marrëdhënjet me publikun, e PR-it të një personi. Fillimisht duhet me holoptu, sepse sot në ditët e sotme çdo gjë është e plasuar edhe në internet dhe ka forma, për shembull, ekziston një formë tabelore që quhet Europass. Do me thonë është një farëforme pasaporta evropiane e CV-s. CV-a si loj pasaporte, ku japën datat kryesore, datat e lindjes, nacionaliteti, përcaktimi fetar e tjera. Gjithashtu, si pas Shahini Hoxhaj, CV-a është një ndër faktoret kryesor që një person tëftohet në intervistë. Përderisa si pas disa studiuesve që e si një CV e të mirë është besimi në vete, përgatitja dhe motivimi. Burimet se si të arrijet deri te puna e cila përshtatet me interesat dhe përgatitjen profesionale janë të ndryshme. Publikimet në internet, rrjetet sociale, faqet e karrierës të kompanive të ndryshme, njoftimet për punë janë disa nga mënyrat se si ta gjejmë punën që e dëshirojmë. Disa të rinj përdorin publikimet në faqet e institucioneve e disa të tjerë përmes të afërmëve të tyre. Shkollë në ikon fillore, se unë kry fakultetin e muzikës, edhe që e bile me dokumente andorë. Kryesisht ka qenë me thirje dhe me të njofshëm, se gjenë kënë ashtu veç për verë. E të rinjë të tjerë nuk kam pasur ende interesim të aplikojnë për punë. E jo, nuk kemi interesu, kështë që nuk e dimë. Duke marrë parasysh rëndësinë e një CV të mirë dhe përmbajtësore, ju mbetet që të jeni teje të kujdesshëm në momentin kur përgatitni një të tillë. Dhe të keni parasysh se është një faktor kyç për të kaluar disa hapa. E pse jo për të arritur deri tek ajo që kërkoni, puna.